Të përshëndes, Migela, në fakt ashtu si shteksua ditën e djeshme u bë publik edhe drafti me ndryshime në kodin zgjedhor i të dala nga tryeza e Këshillit Politik ku bën pjesë edhe opozita jashtë parlamentare. Në fakt drafti ishte i fokusuar më së shumti tek riformatimi që do t'i bëhet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të ndarë në tre organe të tjera, por edhe mënyrës së përzgjedhjes së kandidatëve ku në këtë draft ishte reflektuar dhe propozimi i Partisë Demokratike. Në fakt, pas shumë debateve që patën për këtë pikë, duke qënë se Partia Socialiste ka këmbullur që përzgjedhja të bëjë në kuvend dhe tashmë do të jetë një komision i posaçëm në kuvendin e Shqipërisë që do të bëjë edhe përzgjedhje në bazë të propozimeve që do të bëjnë të dyja palët. Por në lidhje me më shumë detaje se çfarë ka prodhuar kjo tryezë politike në lidhje me këto ndryshime, unë jam me ekspertin e tryezës politike të reformës zgjedhore dhe me ish-kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotin Krystaj Shkume. Zoti Kume, përshëndetje. Përshëndetje. A mund të themi që drafti që disponojmë është përfundimtari apo do të ketë sërish një rishikim të tij? Pashi drafti si i tillë ka marrë dakordsinë e anëtarëve të Këshillit Politik dhe nëse i referohemi marrëveshjes sipas së cilës dhe u formua ky Këshill, mbetet që ky draft të kalojë në Kuvendin e Shqipërisë dhe të miratohet pa ndryshime në të. Në anë tjetër, në vlerësimin tim, puna, dhe ashtu dhe si që është deklaruar, puna e Këshillit Politik nuk se ka përfunduar me miratimin dhe dakordsin për ndryshime që do të bëhen në kodin zgjedhor, por do të vazhdoj edhe për të trajtuar çështjet që kanë të bëjnë me sistemin zgjedhor, me ligjin për referendumet dhe me ligjin për partitë politike. Më duhet të them se ky proces e reformus i legjislacionit zgjedhor në Shqipëri, ndryshe nga proceset e mparshme, është realizuar në situata jo normale, duke sjell edhe zgjidhje jo tipike. Me këtë duhet të them faktin se u nis ndryshe nga të gjithë të tjerët shumë kohë përpara, pra gati 2 vjet e sa, nuk arriti dot që të realizonte gjatë gjithë kohës produktet e synuara. U ndërprer puna dhe mbi të u vendos pastaj një krizë gjatë politike dhe jo vetëm. Opozita u largua nga Kuvendi i Shqipërisë dhe pas kësaj energjitë e klasës politike, por jo vetëm, u përqendrua në zgjidhjen e krizës së ndodhur dhe së bashku me të, ose duke përdorur për të zgjidhur këtë krizë, atë çka duhej të bëjë në reformimin e kodit zgjedhor dhe siç dim tashmë, më së fundi palët gjetën një zgjidhje me dakordsinë edhe të ndërkombëtarëve ose edhe me propozimin e ndërkombëtarëve për të ulur së bashku në atë që quhet Këshilli Politik, i cili në vlerësimin tim, duke u referuar dhe asaj si çfarë realizojnë më së fundi, pavarësisht nga deklaratat e bëra që detyra e tij ka qenë që të bëhen rregullime në legjislacionin zgjedhor për të pasqyruar në të rekomandimet e OSBE-Odirit, të dhëna në 3-4 raportet e fundit. Ajo që synoi më shumë dhe besoi e ka arritur dhe ta realizonte është krijimi kushteve për mos përsëritjen e të njëjtës krizë si kjo që kemi dhe ndërtimi i rrugëve normale për të bërë që opozita jashtë parlamentare të hyjë në shinat e proceseve normale institucionale, para të krijojnë kushte që mos ndodhemi me atë me të cilën përballëm në 30 qershor. Qershorin e kaluar kur opozita nuk mori pjesë në zgjedhje, por të zhvillohen zgjedhje me dakordsinë e gjithë palëve. Ky është një ndër, për vlerësimin tim, një ndër arritjet më të mira të punës së bërë nga ky Këshill, sepse sa i takon pastaj ndryshime në legjislacionin zgjedhor, objektivi i deklaruar nuk është realizuar, mbetën pa u trajtuar dhe nuk u gjetë dot dakordësia për të zgjidhur probleme që kërkonin ndërkombëtarët, si të tilla për të zgjidhur, siç është për shembull administrata zgjedhore, që sipas asaj që ka rekomandohet nga OSBE-Odiri duhet ishtë të ndërtoj, jo sipas parit përfaqësimit dhe balansimit politik, por palët politike në dakordsinë e 6 qershorit, arritën në përfundimi se, të paktën në zgjedhjet e 21 vitit 2021, ne do të vazhdojmë me të njëjtën strukturë, pra me të njëjtën administrat, të ndërtuar sipas po të njëjta rregulla me përfaqësim dhe balansim politik. Problemi do të nisi tashi për të përfunduar si i tillë, për të mundur të përfundohet si i tillë, për zgjedhjet që vijnë pas zgjedhjeve të 2021-shit,
duke i vendosur të gjitha ato në dispozita kërkesa se si në dispozitat kalimtare. Zotikume, duke qënë se keni qënë gjatë gjithë kësaj kohë pjesë e bisedimeve, a rezikohet që edhe një herë të ketë një ndryshim të marveshjes që është bërë deri më tani? Marveshja në kuadrë të punës së këshillit politikë. Në vlerësimin tim, nuk ka pse të rikonsiderohet, sepse ajo bërja të qka parashikonte. Pra, palët, tashmë, kanë në dakord dhe kanë firmosur draftin, dhe kjo draft të hënën i paraqitet Kuvendit të Shqipëris për të vazhduar procedura dhe miratimin e ti. E, marveshja këtë parashikonte, si fazë të parë të punës, sepse si që au thash dhe në fillim, në këtë marveshje është përcaktuar po ashtu dhe atë që Këshilli nuk e ndërpret këtu punën, por do ta vazhdoj si të tillë për të mirë rregulluar legjislacionin ton, për ta bërë këtë legjislacion sa më miqësor me proceset zgjedhore, sa më miqësor me demokracinë përfaqësuese, sa më miqësor me demokracinë e drejtë për drejtë. Sa i përket të gjitha pikave që janë hartuar deri më tani, por edhe formulës specifikisht për përzgjedhjen e anëtarëve të KSZ-së së re, si e gjykoni, a mendoni se mund të jetë duhura duke marrë parasysh që edhe opozita jashtë parlamentare do ketë një rikthim në kuvend që pas djegjes së mandateve me një përfaqësi në këtë komision të posaçëm? Në qoftë se do t'i referohani, asaj çka kërkonte rekomandimi OSBE-ODI për administratën zgjedhore, përfshirë këtu edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, zgjidhja e propozuar dhe dakordësia e arritur nuk plotëson këtë rekomandim. Natyrisht, në vlerësimin tim, nuk është ky problem shumë i madh. Për sa kohë që, edhe në qoftë se i referohemi kodit të praktikave të mira në proceset zgjedhore, atje theksohet se në vendet në të cilat administrata publike nuk ka besimin politik tek palët, duhet që të ndërtohet një administratë e tillë për proceset zgjedhore, e cila të japi mundësi partive politike që të kenë përfaqësues të tyre në të. Pra, ajo që ka shumë rëndësi për mua është s'ka pse të shitet nga ata që e miratuan, pra nga partitë politike, të shitet si një zgjidhje kjo që ka plotësuar rekomandimin, jo, por është një zgjidhje e cila në mënyrën, në mekanizmin që ajo ndërton, krijon në vlerësimin tim kushte të mira, më të mira se sa ato të mëparshme, për të patur një administrat nesër, pra një komision që ndrohet të zgjedhë nesër, i cili tjetë më shumë i distansuar nga efektet dhe presionit politik, tjetë më shumë imun ndaj presionit politik që mund të betë antarësis ti. Kjo sepse, e para, antarët e këti komisioni, i cili si shdjet është një komision që ka një organ monokratik, që është komisioneri shtetror, dhe ndimës komisioneri pastaja, që i takon opozitës dhe që ka një mandat të kufizuar në kuptimin e punëve që duhet të bëj, a i kryesisht do të merë me zbatimin e përdojnë teknologjisë informacionit në zgjedhje dhe përgatitjen, pra trajnimin dhe përgatitjen e administratës së arshme zgjedhore, e cila do të ndërtohet për zgjedhjet që vinë të tjera pas 21-shit, jo mi parimin e përfaqësimit dhe balancimit politik, po ashtu, ka dy strukturat e tjera, si shdjet që është një struktur që do të merë vetë me ndërtimin e gjithë regulave, si pas që do zhvillohet procesi zgjedhor, dhe strukturat tjetër për ankimimet edhe sankcionet që mund të bëhet. Këta antar të këtyre, të këti komisioni, kanë, do shkojnë atje si rezultat jo i propozimit të partive politike, por vetë ofrimit. Do të kandidojnë qytetarë për të marrë të tilla përgjegjësi dhe në ligj, në projekt ligj, është përcaktuar se kush mund ta kenë të drejtën për të bërë këtë aplikim dhe po ta lexosh, kupton që është bërë kujdesje që në këtë institucion të vetë ofrohen dhe nesër të marrin detyrat për të realizuar njerëz të cilët kanë një background profesional të dalluar, shumë të vlerësuar, njerëz të cilët t'je si regull ndër ata të cilët nuk kanë më interesa të forta për karierë të mëtejshme politike përsa ose shtetërorë, përsa ko që ju kërkohet jenë ish në nëpuns, ish administrator e kështu me radhë, dhe e dyta, duke patur mandat të gjatë, si që është fillojnë nga 7 për komisionerin shtetëror, në 9 për ata të kasit dhe në 5 për regulatorin, bën që efektet e
dhe presion që mund të vijë nga klasa politike, e cila, si rregull, si rezultati procesit zgjedhore, majoranca do ndryshojnë njëra tjetrën, vetëm njëra tjetrën, ta kenë më të pak, më të vogël hapësirën për të ndikuar prej tyre. Zoti Kume, duke qenë se mund të kandidojnë, në fakt mund të vetofrohen edhe persona që kanë qenë ish funksionar, por edhe ish antar të KQZ-s, në fakt a mendoni se do të kemi një rikthim të emrave të vjetër, ndërkohë edhe ju vetë keni qenë kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e keni si aspirat për të qenë edhe ju pjesë e KQZ-s së re? Jo, për lidhur me pjesën e parë të pyetjes, ka të bëjë a do të kemi ata që kanë qenë. Po, për sa kohë që është shkruar, ish antar të kabineteve, ish në punë të lartë, apo patjetër që ata do të vinë. Dhe risia këtu qëndron që do të vinë njerëz të cilët kanë mbrapa një përvojë të gjatë pune, të vlerësuar si të tillë, apo pavarësisht se kanë qenë në një majorancë i takon një pjesë të partive politike ose një majorancë tjetër, nuk ka rëndësi fare për mua kjo. E dyta që janë në prag, ose po thuaj se i kam përfunduar ato objektivat e tyre për të realizuar pas kësaj karriera të mtejshme, qoftë në administratë, qoftë karriera politike, të cilët në qoftë se e pranojnë dhe mjarkojnë me të detyrë aty lozin në thonjë zale dhe themi me kredibilitetin, me figurën e tyre, gjë që i bën shumë pak të ndikushëm nga partitë politike. Pa pasaj se kush mund të aplikoj atje me emrat të përveçëm dhe ju më referoni dhe mua po ti mund të tjesh, kjo është problem të cilin mbetet për ta trajtuar. Koha do të nga të regoj dhe të reflektojmë se që është atek. Duhet matur sa energji kemi dhe qëfar gjithë do të mbetet për sipër për të bërë. Sepse mos harojmë, ky institucion, veçanërisht në pjesën e parë të periudhës kohore të mandatit të secilit nga këta, secilit prej tyre, do të ndodhet në kushtet e një pune goxha intensive, goxha me përgjegjësi dhe natyrisht kur nuk kanë për të munguar edhe presionet politike, gjë që nuk është aq e thjesht për të përballuar nga kushdo dhe prej kujtdo. A mund ta kemi KQZ-n e re deri në zgjedhjet e ardhshme? Absolutisht po. KQZ-n e re do ta kemi shumë shpejt. Me miratimin e këtyre ndryshimeve në kodin zgjedhor, KQZ-ja aktuale i ndërpritet mandati menjëherë dhe Kuvendi i Shqipërisë duhet të shpallë vakancën, pastaj thirrjen për qytetarët për të aplikuar për komisioner. Është një proces i cili nuk ka për të pritur në vlerësimin tim, nuk ka për të ndërprerë në vlerësimin tim, po ashtu edhe nga vakanca që mund të ketë, nga pushimet që mund të ketë Kuvendi i Shqipërisë, sepse ky institucion si i till, sapo të marrin detyrën komisionerët, ata menjëherë duhet të fillojnë nga puna. Dhe është një punë goxha gjatë për të bërë dhe goxha problematike për të trajtuar administratë komision që do hartoj rregullat të gjithë në kuadrin nën ligjor si pas të si duhet të zhvillohen proceset zgjedhore, të fillojnë procedurat për të bërë të mundur votimin, atë identifikimin elektronik të zgjedhjeve dhe identifikimin po ashtu me në përmjet të gjurmës të gishtit, dhe kështu me radhë. Pra, nuk ka kohë për të mirë përgatitur zgjedhjet e zgjedhjet e prill-majit të vitit 2021 dhe për sa kohë që e gjitha duhet bërë jo nën presionin e kohës përveç kësaja, por duhet bërë cilësisht e mirë në zbatim të dakordësisë politike të arritur deri tashti, në vlerësimin tim ne do ta kemi shumë shpejt institucionin e ri që do të organizohet dhe administrohet gjithë procesin zgjedhor të ardhshëm. Zoti Kume, sa i përket të votës së emigrantëve, duke qenë se është futur në agjendën e diskutimeve, është thënë që mund të jetë edhe deri në zgjedhjet e ardhshme realizueshme, sa të mundur e shihni ju në kushtet kur ende nuk kemi një propozim konkret dhe palët a kanë bërë ndonjë përpjekje për të sjellë diçka ndryshe? Jo, palët e trajtuan edhe këtë problem dhe problemi u la i fiksuar në kodin zgjedhor ashtu siç ka pasur qenë parashikuar nga grupi ekspertëve, që do të thotë mundësitë për të votuar shtesat që ndodhen jashtë territorit të vendit, pa qenë nevojshme që të vinë në qendrën e votimit, do të realizohen si të tilla dhe mund të realizohen si të tilla edhe në zgjedhjet që vinë, dhe e gjitha kjo do të bëhet si punë dhe përgjegjësi e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra do të jetë ky komision i cili në zbatim të
dispozita për kace në kodin zgjedhor që për herë të parë përfshihen si tilla në kodin zgjedhor të Republikës së Shqipërisë. Dhe që për vlerësimin tim është një progres i lavdrueshëm, pamarësisht se si dhe në çfarë mënyre ai e zgjidh problemin. Kjo do t'i duhet që në zbatim të tyre të fillojë më njëherë nga puna. Dhe po që se i referohemi asaj se si është parashikuar kjo mënyrë të votuar të shtetet që nuk ndodhen në territorin e vendit, do të thoshja se nuk se ka probleme të mëdha të papërballueshme për t'u kapërzyer në aspektin administrativ dhe procedural të gjithë. Natyrisht është e domosdoshme, ashtu siç është shkruar dispozita që më njëherë pas miratimit të kodit zgjedhor të fillojë një fushat intensive informimi e shqiptarëve që ndodhen jashtë territorit të vendit për kërkesat që duhet që ata të plotësojnë për të bërë të mundur votimin nga jashtë vendit, që do të thotë, dhe kjo është kërkesa më e fortë për mua, përjashtuese në qoftë se nuk e plotëson, të kenë të regjistruar në regjistrin e gjendjes civile adresën e tyre në vend banimin e përreshëm, pra në vendin ku janë. Sepse është parashikuar si kush që të marrësh pjesë në këtë votim, nuk është vetëm të qenurit antari një i listës së zgjedhësve, por duhet me domosdo të jesh edhe i regjistruar në regjistrin e gjendjes civile i ngritur si i tillë në zbatim të një ligji tjetër për të regjistruar atë që të gjithë shtetasit që ndodhen që mbanojnë jashtë territorit të vendit. E që të bëhet kjo gjë, e cila natyrisht kërkon angazhimin e shtetasve, shtetasit duhen të mirë informohen dhe të gjithë ata që duan vërtet të shprehen me votë në zgjedhjet që do të vinë për kuvendin e Shqipërisë, me domosdo duhet të bëjnë paraprakisht këtë lloj procedure, aplikimin për regjistrim në regjistrin e gjendjes civile. Kjo për vlerësimin tim do të bëj kjo situatë, kjo kërkesë, pamarësisht se e parë në aspektin formal ligjor, është një kërkesë e cila ngushton hapësirat për keq përdorim, të kësaj mënyre të votuarit, në të njëjtën kohë ngushton edhe mundësitë për zgjedhësit shqiptar për ta realizuar këtë të drejtë që tashmë do t'u njihet edhe në kodin zgjedhor. Arsyetimet e bëra deri sot kanë qenë të tilla që ja vlen që të çdohet pak në mundësitë për të siguruar garanci sa më të mëdha për mos keq përdorim të kësaj procedure të votuarit. Në vlerësimin tim, base do të ishte nevojshme që arsyetimet dhe analizat për këtë gjë të ishin shumë të tepër, intensive dhe me marrjen e mendimit të gjithëve, për sa kohë që ajo që u ra dakord dhe në Këshillin Politik ishte formulimi i bërë nga ekspertët i pranuar dhe jo i analizuar pasaj edhe nga opozita jashtë parlamentare. E njëta gjë që për vlerësimin tim do të ishte nevojshme të trajtoj dhe mbetet për të trajtuar pasaj është fakti se në këtë ndryshim që është bërë ose që do të bëhet në kodin zgjedhor për mundësitë e votimit nga jashtë territorit të vendit, nuk është trajtuar fare problemi i fuqisë së votës. Sa fuqi do ketë vota e migrantëve për të konvertuar si e tillë në mandate në kuvendin e Shqipërisë? Sepse si rregull, veçanërisht për vende si ky që jemi ne, ku shtetasi jashtë territorit të vendit janë në një numër shumë të madh krahasuar, pra 1% është lart, 40 afër 50%, vota e tyre mund të kthehet në votë komanduese, në qoftë se supozojmë se gjithçka fliten teori, nuk fliten që praktikisht nuk do votojnë, kështu që s'ka problem se ta marrim në konsiderat. Teorikisht vota e tyre mund të jetë ajo që të komandojë strukturën politike të kuvendit të Shqipërisë, gjë që është normale. Në vlerësimin tim ndaj duhet ishte me domosdo të trajtoj dhe problemi i peshës së votës në sa atyre shqiptarëve që janë jashtë territorit të vendit me votën e shqiptarëve që janë që banojnë në territorin e Shqipërisë. Faleminderit zoti Kume. Faleminderit për kohën që ndatë me ne. Po Migena? Klesiana, të falenderojmë edhe ne, gjithashtu edhe zotin Kume për gjithçka, solli me detaje në lidhje me draftin që do t'i paraqitet kuvendit ditën e hënë, për sa i takon edhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, por në tërsi të gjithë pikave të marrëveshjes të arritura nga palët. Falenderoj dhe ty, Klesiana, për gjithë punën e bërë, ndërkohë që do të kemi mundësi të komunikojmë edhe herë të tjera bashkë gjatë ditës së sotme në lidhje me çështjet politike.